Kur kanë mbetur vetëm 5 muaj nga zhvillimi i zgjedhjeve lokale, partitë opozitare, Partia Demokratike dhe LSI, vjojnë bojkotin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Gjithsesi në mbledhjen e sot me ky komision miratoi shpërndarjen e fondeve vjetore për partitë politike në vitin 2019. Në këtë mënyrë Partia Socialiste do të marrë nga buxheti i shtetit për këtë vit 66 milion lek. Demokratët do të përfitojnë 52 milion lek. LSI-ja ka marrë 27 milion lek. PDU sipas vendimit të sotëm të KQZ-s do të përfitojë 10 milion lek. Socialdemokratët 7 milion lek dhe Republikanët 6 milion lek. Ende mungon një mekanizëm për të bërë transparencën e shpenzimeve reale të këtyre fondeve dhe fondeve të tjera që jepen nga donatorë të ndryshëm në fushatat elektorale. Ndërsa nuk ja ka dalë të marrë konsensus politik, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka arritur të paktën të gjejë adresën e më shumë zgjedhësve se në vitet e kaluara. Sipas raportit më të fundit kanë mbetur vetëm 54.000 votues që nuk u dihet vendbanimi dhe në këtë mënyrë qendra e votimit nga 217.000 votues të tillë të një viti më parë. Mosyrtarizimi i adresave të banimit të zgjedhësve u ka krijuar hapësirë votuesve ndacak që janë përdorur nga partitë politike për të votuar në disa zona elektorale në të njëjtën kohë pa u identifikuar dot pavarësisht metodave të qyrimit të gishtave apo leximit elektronik të kartave të identitetit. Debatet të shumta kanë gjallur mes komisionerëve në mbledhjen e sotme edhe pagesa që duhet të jepet trajnuesve që u propozua në 7500 lekë në orë, por nuk u gjet konsensus për të miratuar. Afati ligjor për regjistrimin e partive politike për zgjedhjet lokale mbaron më 21 prill, kurse për regjistrimin e koalicioneve zgjedhore mbaron më 1 maj. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u ka kërkuar partive politike që të mos e nisin fushatën elektorale përpara datës 31 maj.